Shqipëria meriton më shumë. Ky është slogani me të cilin Partia Demokratike Zyrtare nën lidershipin e Lulzim Bashës do të bëhet gati për zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme. Sloganin Basha e ka bërë publik vetëm një ditë përpara kuvendit kombëtar, ku do të paraqesë dhe programin politik të Partisë Demokratike për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. I ftuar në Euronews Albania, sekretari për programin në Partinë Demokratike, Arbia Galliu, ka dhënë disa detaje për këtë dokument të hartuar prej disa muajsh. Është një program që kërkon të japi zgjidhje në mënyrë më të shpejtë të mundshme të gjitha plagëve që ka marrë gjatë këtyre viteve drejtimi të shtetit nga kjo majorancë. Thelbi kuptohet që ngelen taksat e ulta dhe taks e shesht, si le të themi një nga tiparet kryesore të Partisë Demokratike të Djathtës së Shqipërisë, tregu i lirë, nxitja sipërmarrjes. Në kuvendin e së shtunës, pritet të zbulohen edhe prioritetet kryesore të fushatës së Partisë Demokratike për zgjedhjet e 2025-s, prezantim që do të bëhet nga drejtuesit e departamenteve përkatës. Sa kaq, pas kuvendit, procesi i radhës përgatitor në kuadër të zgjedhjeve, pritet të jetë nxjerrja e emrave të kandidatëve për deputet. Për këta të fundit, Basha kishte premtuar se do i shpaloste në mars të këtij viti, por për shkak të vonesave në reformën zgjedhore dhe procesit të riorganizimit të brendshëm të partisë, ky proces është shtyrë për në vjeshtë.